Faleminderit kryesues, të nderuar deputet. Jemi dëshmitar të shumë ngjarjeve këtu ditë në Kosovë, sidomos deri rrëzimin e qeverisë dhe fillimin e themelimit të qeverisë së re. Unë para dy dite kam deklaruar që nuk do ta votoj qeverinë Hoti për arsye të monopolizimit të partisë Nisma për Kosovën nga dy persona. Por mbrëm me vizitën që kam pasur në familjen time të presidentit dhe ish-kryeministit të Aradinaj, kam ndryuar mendjen dhe vota ime do të jetë pro këtyre, vota ime do të jetë për këta dy persona, pro qeverisë Hoti. Faleminderit.